Gjithçka nis nga mendja dhe nga e mindset që quhet që ti ke për veten. Po nuk ndryshoi kjo, nuk e përndryshuar kur pjesën fizike. Unë kam trajtuar gjithmonë në raste ekstreme, persona që kanë qenë në peshë 20 kg. Njeri i shëndetshëm është ai person që ka krijuar një balancë në jetën e vet. Jeta është për te i moreve të palestrës, nuk është vetëm stërvitja e jetës. Edhe unë kam qenë viktimë e kësaj gjës. Mundohem t'ja këshilla reale dhe jo thjesht trende që dalin për momentin. Duhet t'ju them, e para mos leni stërvitjen edhe pse është verë, mund ta bëni të moderuar, të ulni oraret, të ditët, por mos ta leni 100%. Nga filozofia tek sporti dhe tek palestra, si ishte kjo vendimarrja jote? Fillimet e mia kanë qenë gjithmonë me sport, jam marrë me futboll edhe me sporte të ndryshme për qef. Më pas duhej që të bëja një shkollë, edhe e vetmi alternativë që mu dha për momenti për sistemin që ishte me zgjedhje me renditje, doli filozofia. Edhe në fillim e pata shumë pasion, por duke parë hapësirat për punë që ishin shumë të vështira, gati të pamundura, ndoqa pasionin, kështu që ja ku jam sot. Je penduar ndonjëherë për këtë vendim? Jo, nuk jam penduar, sepse unë pas shkollës bëra një konkurim për policinë e shtetit, ku dhe fitova. Isha 23 nga 200 aplikant, dhe atë mu desh ta leja përsëri sepse e dija që nuk ndihesha mirë, kështu që sporti ishte ajo që realisht doja. Për të ndryshuar trupin, duhet të bëjmë dhe një ndryshim të mendësisë apo nuk ndikohen nga njëra tjetra? Absolutisht. Gjithçka nis nga mendja dhe nga e mindset që quhet që ti ke për veten. Po nuk ndryshoi kjo, nuk e përndryshuar kur pjesën fizike. Përveç stërvitjes personale, je dhe mentor për të gjitha ata që duan të humbin peshë ose për të motivuar. Cili ka qenë rasti më i suksesshëm ose rasti më i vështirë që ke pasur? Të them të drejtën, unë kam trajtuar gjithmonë në raste ekstreme, duke nisur nga persona që kanë qenë femra me një gjatësi diku tek 1,60–1,65, tek një peshë 120 kg, edhe është pothuajse e pamundur se përveç të tjera kanë dhe probleme shëndetësore. Rasti që dua të përmend që ka qenë më i suksesshëm ka qenë një grua tek po themi të 60-tat, me një peshë relativisht 100 kg, dhe lufta ka qenë shumë e madhe si nga ana hormonale, ashtu edhe mendore, sepse ka qenë shumë vite mbi peshë dhe ta binte që të ushqeheshe mirë, si dhe t'i rrisje forcën, po pa e dëmtuar, pa kaluar në dëmtime që janë tek gjunjët, pjesa e hernjes, dhe gjitha këto dhe sot që po flasim është diku tek 75 kg. Në rast ku njerëzit demotivohen, si i shtyn që të vazhdojnë më përpara? Unë ndjek një taktik që në fillim i lejoj që të jenë pak free, pra jo t'i krijoj traumë tek pjesa e stërvitjes. Mundohem që t'i jap ambientimin, familiarizimin me palestrën, të bëhemi miq të mirë, të kuptohemi, të ndihet rehat dhe më pas, mbas disa muajsh, fillojmë punën reale për të dobësuar. Çfarë do të thotë për ty një njeri i shëndetshëm? Një njeri i shëndetshëm është ai person që ka krijuar një balancë në jetën e vet. Ç'do të thotë balancë? Shumë njerëz bëjnë diçka të tillë që kanë mirë stërvitjen, por nuk kanë mirë gjumin, stresin apo ushqimin. Disa të tjerë kujdesen për gjumin, për ushqimin, por nuk bëjnë asnjë lloj aktiviteti fizik. Pra të jesh i shëndetshëm, duhet të kesh balancë të gjithë gjërat. Do të thotë që mos bësh asgjë ekstrem. Pra e mund pish dhe alkool, por në mënyrë të moderuar. Të bësh stërvitje, po jo ta kalosh të bësh në maksimumin. Të jesh healthy, po jo dhe ta kalosh në pjesën që të hash vetëm ushqime të shëndetshme, pa i dhënë trupit vlerat e duara 100%, sepse trupi ka nevojë për një gamë të gjerë ushqimesh. Disa fokusohen vetëm tek proteinat për shembull dhe lënë pjesën e perimeve apo frutave.
Pra, për mua është të jesh i balancuar në gjithë të gjë. Si e trajton varësinë që mund të kenë disa njerëz nga stërvitja, nga suplementet, nga stërvitja, qoftë edhe çdo fazë të ditës së tyre, të jetës së tyre lidhin vetëm me palestrën dhe stërvitjen? Në fakt, këto persona nuk kam të bëj shumë sepse këto janë të veçuar dhe kanë jetën e tyre, por në rrjetet e mia sociale mundohem që t'i them që jeta është për te i mureve të palestrës, pra nuk është vetëm stërvitja jetë. Edhe unë kam qenë viktime e kësaj gjës në fillimet e mia dhe jetoja le të themi për palestrën, edhe çdo gjë rrotulloja rreth palestrës, por bëhet shumë mbytse dhe herë ka shumë gjasa që të biesh dhe në depresion sepse nuk t'jep asgjë më lumturi në jetë përveç se rutina e palestrës dhe momentin që ti del të shijosh një gjë nuk di të marrësh më kënaqësi nga asgjë. Një influencer edhe në rrjetet sociale, ke një rrjet të madh ndjekësish, si influencon njerëzit përmes rrjeteve sociale? Unë mundohem të mos bëhem ke pjesa e viralitetit, pra shumë herë kam një luftë të brendshme sepse dua t'jap atë që realisht njerëzve i duhet. Mundohem t'jap këshilla reale dhe jo thjesht trende që dalin për momentin. Mundohem shumë të bëj kontente që njerëzve i shërben për ato gjën. Edhe pse njerëzit duan gjëra që thjesht bëjnë bum për momentin, apo fjali të shkurtra, apo thjesht mos ha këtë, unë mundohem të zgjatem, edhe pse nuk ka shumë interes, por dua që ata që realisht besojnë dhe e duan mendimin tim të marrin një gjë të saktë dhe jo thjesht një informacion fast food. Ndërkohë edhe baba, bashkëshort, edhe profesionist, si ndan të treja këto? Në fillimet e mia ka qenë shumë e vështirë kjo gjë, sepse me ardhjen e fëmisë u fokusova shumë dhe doja të kaloja shumë kohë aty. Por kuptova që duhet vazhdoj punën, kështu që kam gjetur një balans, normalisht kam ulur oraret e punës, jam munduar që të organizohem, që të gjej kohë për gjitha, por që të them drejtën është e vështirë, nuk është e thjeshtë. Gjithashtu, Betina, bashkëshortja jote, është shprehur se ka kaluar një periudhë ankthi. Sa ka ndihmuar sporti në tejkalimin e kësaj situate? Më shumë ka ndihmuar pjesa psikologjike që kam punuar me të, sepse akoma nuk është rikthyer në 100%, tentoj të kthehej disa herë, por edhe puna dhe angazhimet nuk gjeti shumë kohë. Është e vërtetë që femrat pas lindjes kalojnë një periudhë të vështirë, por që shqyr Zotit me atë durimin dhe pa i bërë presion, sepse edhe njerëzit mendonin që duke qenë unë trajner direkte pas lindjes dhe ta ktheja në formë dhe nuk ra shpreh kësaj gjës, domethënë që t'i kushtoj presion që të rikthehej, por e lash merrte atë kohën për të shëruar dhe për të ardhur mirë dhe me shpresën e Zotit në shtator do nisim rrugtimin për të ndryshuar trupin. Dhe disa këshilla për verën? Për verën, absolutisht që duhet t'ju them e para mos leni stërvitjen edhe pse është verë, mund ta bëni të moderuar, të ulni oraret, ditët, por mos ta leni 100%, të zgjidhni momentin e ditës kur ftohet apo ato që bëjnë në natyrë, por edhe në palestër kur bien pak temperaturat, të hidratohen, sepse është shumë jetike dhe të kujdesen për vapën, sepse sidomos për moshat, sepse jep pasoja fatale. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.